Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat ve selam et pengameri sallahu aleyhi ve sellem. Të dashur vëllezër të nderuar motra, shpejtësia në komunikacion është e rrezikshëm. Dhe pasojat janë fatale. Shpesh herët gjithë ne jemi dëshmitar të aksidenteve të cilët marrin jetën e njerëzve. Andaj, insistojnë shtetet tona, do të institucionet përkatëse dhe i thrasin qytetarët që t'i përmbahen shpejtësive të përcaktuara në autobanet tona. Dhe respektimi këtyre rregullave, përveç që është përgjegjësi qytetare, është edhe obligim fetar. Andaj të gjithë dietarët bashkëkohor thënë se besimtari e ka për obligim të nënshtrohet rregullave të komunikacionit që i cakton shteti, pasi që ato janë përcaktuara të jenë në interes dhe ndobi të qytetarëve. Dhe për këtë shkak, secili njeri, secili musliman, duhet të nënshtrohet të rregullave dhe të përmbahet këtyre kushtimeve, për të qenë, do thotë, i sigurt ai në veten e tij dhe normalisht siguron edhe të tjerët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë el muslimu men selim el muslimun min lisani, vetë musliman është ai që nga dora dhe gjuha e tij janë rahat musliman. Që do të thotë që edhe nga qarkullimi i tij, mjetet e barcët e tyre janë rahat muslimanët. Në anën tjetër, Allahu i madhëshëm në Kur'an thotë wala tulku bi aydikum li tahluka. Nëse hudhni veten tuaj me duart e juaj në shkatrim. Andaj dietarët thonë, nëse dikush nga shpejtësia e madhe gjatë vozitjes bën aksident dhe vritet, e llogarisë si vetvrasje, sepse nuk i ka respektuar rregullt komunikacionit dhe ky mos respektim i rregullt komunikacionit ka shkaktuar që ai të vret veten. Po edhe nëse ndodh që me aksident e vret diken, ai është fajtor për vrasjen e tij. Është i akuzuar fetarisht si vrasës pa qëllim, do të thotë nëse ka qenë me shpejtësi mundet që të jetë llogaritës si vrasës me qëllim për shkak të atij aksidenti që ka shkaktuar me shpejtësinë e tij. Kështu që të kujdesemi, të respektojmë rregullt e komunikacionit. Dalim nga shtëpia, në shtëpi na pret nona. Dalim nga shtëpia, në shtëpi na pret gruaja. Dalim nga shtëpia, në shtëpi na presin fëmijët. Andaj kemi të vëmendshëm të kujdesshëm që veprimet tona mos jenë shkak që kthehemi si kufoma dhe gjenazë në shtëpia tona, e ti mërzisim ata në vend se të kthehemi e të kthejmë bisedën nonave tona, grave tona dhe fëmijëve tona. Kujdes komunikacionin, djem dhe vajza si mos e qeni tri, adrenalina rritet me shpeci mirë po, ajo edhe rreziku në shton, kujdes. Shoferi mirë është ajë që din të vozit nga dalë, shpejt din të vozitin gjithë. Mjeshtër në vozitje është ajë që respekton shenjat e komunikacionit, shpecin, si dhe mos tani me këto makinat e reja, të gjithë kanë mundësi me grau shpejt mirë po, jo zëherë që i grau shpejt, ti mund tjetër të kontrollu shpejtësinë e komunikacionit. Kujdes, jeni vëmendshëm, keni frikë Zotin, pas të respektoni ligjet, tjeni sigurt në jetën tuaj, familje tuaj dhe gjithë jetën e qëshërisë tonë. Zotin shpëleft, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.